Përshëndetje, ky është edicioni informativ për të gjithë ndjekësit e INTV në rrjetet sociale. Ju sjellim disa prej temave të përzgjedhura nga ne dhe informacionet të tjera të ditës. Me nisjen e shkollave u rihap debati nëse nxënësit duhet të paguajnë apo jo bilet, pasi në këtë periudhë e përdorin masivisht transportin urban. I ftuar në kafein, përfaqësuesi i shoqatës së transportit publik Kujtim Harshova tha se ligji përjashton vetëm fëmijët 9-6 vjeç dhe i sugjeron pushtetit vendor të mendojë një mekanizëm lehtësues për ata mbi 6 vjeç, qoftë nëpërmjet një aboneje të dedikuar. A do paguajnë fëmijët mbi 6 vjeç bilet në urban? Kjo është një nga pyetjet që ende nuk ka një përgjigje të qartë, po sot nga kafein, përfaqësuesi i shoqatës së transportit publik, Kujtim Harshova ka dhënë disa shpjegime ligjore. Ky fenomen ndodhi sepse pati një fluks të madh fëmijësh, domethënë që filloi shkollën. Bënë vaki për shkakun që gjysmë klasës donte me hyrë në autobus. Ku është problemi ti marrim disa para se deri tani ky problem nuk ka ekzistuar. Vet ato padorinot si më dërën i toleron, kur, po fëmi quhet aji që mund të mbashën prerë, nuk është fëmi një që zë me gjithë shantë zë një vënd sa një i rritur. Ligi është që nëzënësit studentët dhe tjera janë të detyruar të paisën me biletet. Po duke që nëse kostoja e biletave të përditshme për fëmijët do të shkaktoj shumë dëme në bugjetet familjare, Harshova sugjeron një zgjidhje të cilën mund të reguloj vetëm pushteti vendor. Ligi vënësit duhet mendojnë që të bëjnë një lehtësim për nëzënësit, dhe më të gjysmë bilete, ose në i tipa boneje, si që kanë studentët, që e kanë me një tretë në qmimit. Në qili bashkjak, gjykoj që do mendoj që të bëhet një modifikim në këtë ligë. Kjo është një biznes privat, dhe dikush duhet të rimbursoj. Shqiptarët po varfërohen nga viti në vit. Nëse në 2015 banorët e 5 qarqeve kishin të ardhura për frymbi mesatare në vendit, 2 vite më pas, 3 për e tyre umjeruan. Aktualisht vetëm banorët e qarku Tiran dhe Durës kanë të ardhura mbi mesataren dhe ushqehen më mirë, ndërsa më keqë rezultojnë ata të Elbasanit dhe Dibrës. Varfëria është thelluar në vendin tonë, kjo kuptohet lehtë. Mjafton të shohim se në 2015-ën banorët e 5 qarqeve të vendit konsumonin mbi mesataren, ndërsa në vitin 2017 vetëm familjet e 2 qarqeve Tiranës dhe Durrësit janë në nivele të kënaqshme. Duke analizuar të dhënat e konsumimit të familjeve shqiptare, Instat raporton se vetëm Tirana dhe Durrësi në 2017-ën kishin të ardhura më të larta se mesatarja e vendit, ndërsa 7 qarqet e tjera kishin të ardhura për frym nën mesataren kombëtare, e cila në vitin 2017 ishte 73.000 lek në muaj për familje. Kjo tregon se shpenzimet mujore të familjeve që jetojnë në Durrës dhe Tiranë janë rritur me ritme shumë të larta, në krahasim me shpenzimet e qarqeve të tjera, të cilat kanë shkuar edhe më keq pasi kanë pësuar ulje në shumicën e tyre. Familjet në Tiranë kishin konsumuar 19% më shumë se mesatarja e vendit në 2017-ën, kurse në 2015-ën ky tregues kishte një diferencë prej 15%. Bie në sy që dy nga qarqet më të mëdha të vendit, Elbasani dhe Dibra, janë zhytur në varfëri. Gjithsesi, ka disa ndryshime interesante në shpenzimet sipas qarqeve. Në vitin 2017, një familje në qarkun e Tiranës shpenzoi për konsumim mesatar 87.968 lek në muaj. Qarqet që paraqesin shpenzime mesatare më të larta për konsumim pas qarkut të Tiranës janë Durrësi me 76.129 lek dhe Shkodra me 73.306 lek në muaj. Qarqet me nivelin më të ulët të shpenzimeve se mesatarja mujore për konsum janë ai Dibrës dhe Elbasanit. Rritjen më të madhe të shpenzimeve paraqet qarku i Gjirokastrës me 9.1%, i ndjekur nga ai i Beratit me 8.9%. Shqipëria ja kalon edhe Spanjës. Mos u çuditni pasi kjo është e vërtetë. Sipas të dhënave të Instat, vendi ynë renditet i pari në Europë për numrin e kafeneve për banor, duke kapërcyer edhe Spanjën, e cila gjatë 2017-s zinte vendin e parë. Sipas të dhënave, në Shqipëri një kafe është për 152 banor. Po të hidhësh një vështrim në kryeqytet apo dhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, kafeneti gjen me shumicë dhe shpesh të mbushura plot. Sipas të dhënave më të fundit anketës strukturore të Instat, në Shqipëri numri i bar kafeve dhe restoranteve arriti në 18.795, me një rritje prej 6.3% në raport me vitin e mëparshëm. Dhe nëse do të bëjë një përllogaritje, në bazë të numrit të banorëve rezulton një bar kafe për 152 banor. Kjo bën që Shqipëria të kalojë madje edhe Spanjën, e cila mbante vendin e parë në Europë.
por ajo që është paradoksi është që Italia ka shumë më pak bar kafe për 100 mijë banor, rreth 250 apo gati sa gjysma e Shqipërisë. Ndonse kafeja është piknisje e ditës prej shumë prej nesh, nuk shquhemi për ndonjë dashuri të veçantë, dhe kjo nëse shohim importet që kanë shënuar rënje në 2017-ën dhe renditemi të fundit për sa i përket konsumit për frym. Një shqiptar sipas Instat konsumon mesatarisht 3.1 kg kafe në një vit, me ulta në rajon, ndërsa se konsumues më të mëdhenj të kafes në rajon janë serbët dhe më pas renditen bosnjakët. Pjesa më e madhe e importit të kafes në vend vjen nga Bashkimi Evropian, Italia, e cila mbulon rreth 63% të tregut shqiptar, apo rreth 14.8 milion dollar. Sipas të dhënave të doganës, në total janë importuar rreth 23.8 milion dollar kafe në vend. Vendi dytë me peshën më të lartë të kafes importuar në Shqipëri është Brazili, ku sipas të dhënave të doganës për 2017-ën ishte 4.47 milion dollar, apo rreth 18% të totalit, ndërsa në vend të tretë renditet India me rreth 2.1 milion dollar sasi të importuar në 2017-ën. Nga të dhënat e përpunuara të konsumit të kafes për frym, vendet aziatike kanë sasinë më të ulët të konsumit për frym të kafes në botë. Kjo lidhet edhe me kulturën e këtyre vendeve, të cilët konsumojnë çaj në vend të kafes. Një barre re financiare për familjet shqiptare. Kushdo që ka një automjet tashmë do të paguaj më shumë për karburantin. Nga një vëzhgimi i News rezulton se çmimi i arit të zi është rritur me të paktën 5 lek për liter, duke rënduar barrën financiare për ekonominë e familjeve shqiptare. Konsumatorët ankohen jo vetëm për çmimin, por edhe për cilësinë e naftës. Prej dy ditës, çdo konsumator është përballur me rritjen e çmimit të naftës në pikat e karburanteve. Për një litër, çmimi është rritur me të paktën 5 lekë, çka ka rënduar xhepat e konsumatorëve shqiptar. Për InNews, drejtuesit e automjeteve pohojnë se sot naftën e kanë blerë me 174 lekë, madje në disa pika edhe më shtrenjt. Me sa morët naftën sot? 174. Pensoni shumë gjatë ditës karburant? 20.000 lekë, 10.000 lekë, 30.000 lekë. Mbaret si mes punës. Nuk përballot asgjë. Asnjë gjë s'përballohet. Punë gjithë ditën s'del. Sa e vështirë është për ju rritja e çmimit të naftës? Bëni shumë lëvizje? Për ditë më kalamajt të çu shkollë. Se konsum për ditë. Buka dhe kjo. Është e rritur shumë, shumë e rritur, shumë nuk e përballojmë dot. Unë kam të përditshme rrugën e Durrësit, edhe më shpenzoj goxha, ishte 5-30 mijë lekë në ditë dua. Por si të mos mjaftonte çmimi i lartë i karburantit, drejtuesit e mjeteve gjithashtu ankohen edhe për cilësinë e tij. Sipas tyre, cilësia lëmjaft për të dëshiruar, duke kërkuar nga instancat përkatëse të kryen më shumë kontrole për këtë produkt. Cilësia mos e pyet. Është skandal fare. Top top. Po s'punon makina mia. E kupton makina jon. Rritja e çmimit me 5 lekë për litër ka filluar nga dita e dieshme, duke arritur në 182 lekë për litër. Ky është rëntimi i dytë brenda një periudhe të shkurtër kohore. Vetë pikat e tregtimit të karburanteve e justifikojnë rritjen e çmimit me atë të bursës. Por realisht në Shqipëri, rritja e çmimit të bursës reflektohet më njëherë, gjë që nuk ndodh me uljen e tij. Ata janë njerëzit më të pushtetshëm në botë, por nuk mund t'i shpëtojnë nofkave. Në In Topic për ditën e sotme kemi vendosur t'ju sjellim nofkat e liderëve botëror, të cilat në fakt njihen edhe në arenën ndërkombëtare. Në fotën e ditës për sot kemi zgjedhur imazhin e rrugëve që na vjen nga Danimarka. Rrugët në Kopenhagen tashmë janë të pikturuara me imazhin e këngëtarit Kim Larsen, i cili vdiq në fundjavën që lan pas në moshën 72 vjeçare. Ky ishte edicioni informativ për ndjekësit e InTV në rrjetet sociale. Ju falenderojmë për vëmendjen.